jemi në transmitim të drejtë për drejtë, jemi në Report Televizion duke diskutuar gjithçka ka ndodhur përgjatë orëve të fundit. Vjoj të jem me kolegun Denis Minga, me cilin do të vjoj diskutimin në fakt për vendimin e dhënë ditën e sotme nga gjykata e apelit. Pas pak çastesh do të kemi mundësi që të lidhemi edhe me gazetarët në terren. Kemi raportuar në fakt se në Selinë e Rithemelimit tani më ka nisur festa, janë militantë shumë që janë mbledhur në fakt në zona të ndryshme ku duket se ka edhe festime për vendimin e dhënë ditën e sotme. Fituan zgjedhjet? Po festojnë për shkak të vendimit të dhënë. Ja, i ndjekim pak pamjet vendimin e regjistrit për të kuptuar se çfarë po ndodh. Po. Janë pikërisht këto pamjet që vinë në këto momente nga Selia, po janë edhe ato të pak çasteve më parë, ndërsa gazetarët kanë raportuar edhe për grumbuj të ndryshëm qytetarësh që festojnë nga mënyra më të ndryshme të shihet. Me këngë me valle. Është festimi, duhet kishte një motiv shumë të madh, jo, fakti që Basha i dorëzoi vulën Berishës, kështu që tani, aty ku ka fest, sigurisht është Selia e Rithemelimit. Ndërkohë, Partia Demokratike Zyrtare, se kështu e kemi quajtur deri më sot, edhe duket sikur edhe media do duhet që të gjejnë këto opsionet e reja, është heshtje totale. Siç reagoi doktori nga Facebooku i tij, mjafton edhe Basha me një 2 minuta duke shkruar nga çdo pikë e globit që ndodhet, mund të reagonte dhe të jepte një opinion për atë çfarë ka ndodhur. Po ndërkohë, fakti që se bën është duke pranuar në heshtje rezultatin. Kështu që nga kjo pipamje nuk kemi çfarë presim më tek Lulzim Basha. Unë e thash, janë disa figura me shumë integritet, të cilët nuk do i bashkohen Sali Berishës me shumë gjasa. Pjesa tjetër ku futet dhe Lulzim Basha do të shkojnë aty tek rreshti i doktorit, por ajo që është rëndësishme është të shohim si do të shkojnë zhvillimet brenda Partisë Demokratike, nëse Berisha do të vazhdojë me këmbgulin e tij për të qenë drejtues i Partisë Demokratike, ky do të ishte një lajm i mirë për Edi Ramon, i cili e ka shumë kollaj ta mund në zgjedhje dhe nuk do të ndryshonte asgjë. Nëse Berisha pastaj do të bëjë një lëvizje taktike për t'u tërhequr dhe për t'i hapur rrugën figurave të reja, atëherë pastaj do kishim realisht garë në vitin 2025. Kaq e thjeshtë, sepse figura e Berishës në një farë mënyrë vë në vështirësi edhe aleatët e tjerë, pra të cilët do të kërkojnë bashkëpunojnë me Partinë Demokratike, por mund të hasin një pengesë tek figura e Berishës. Largimi i tij i hap më pas rrugën dhe aty pastaj do të jemi realisht, do të themi që shikoj se Rama nuk do ta ketë më fjollë garën elektorale, por do të kemi realisht garë në 2025. Okej.